sens, rritë themelimi ka një problem shumë të malë. Cili është? Pra ndaj ka, ka rritur të kurët, sepse nuk ka asë qërësi, nuk ka asë sinceritet. Ka frim? Sepse, dëgjo, frima nuk është vetëm strukturat e partizë dhe mërëtje. Ne kur themi që një subjekt politik të këthet në alternativë qeverisi do thot që masa popullore e kalon e te kalon leadershipin. Ne kemi parë një parti e një subjekt politik i ndrydhur, i ndrydhur brenda strukturave të partisë demokratike. Po Jukini që fare si kryon të? Që fare kryon të? Po e kryon mungesa sinceritetit, sepse Sali Berisha ka si prioritet marjen e vullës dhe logës së partisë demokratike. Që farë do të thotë kjo? Që kuj leadership, pra është një interesin vete, personal, apoja? kërkon të ashtëndroj një interes të Shqipërisë. Kjo është problemi dhe qëtarë shqiptarë e kanë kuptuar një fakti dhe prandaj nga protesta e korikut e cila ishte masive për hirës vërtetës se qëtarë pretenduun se ky ka prioritet vërtet rrëzimin e qeverisë, që edhe këtu leadershipi nuk u tregoi sinqerisht se qeveria nuk mund të rrëzohet dot me protesta, qeveria rrëzohet nëpërmjet mekanizmit të votës dhe që të shkosh tek mekanizmi i votës pikë spaj do të kalosh tek fryma, do të kalosh tek alternativa dhe do kalosh tek njerëzit. Sot rithemëlimit duhet t'ju themi qytetarëve shqiptarë të vërtetën. Ka shtresën më të vjetër, ka 19 vjetër politike dhe këta njërës që ka 30 vjetë. Po, në fakt, sot Berisha ju drejtuat të rinve, duke të sikur po, e lanë po, në dorën e tyre e revolucionin. Berisha, rritë themelimi, ka një mekanizm që ka gjithë partia demokratike që nuk po gjenë mekanizmin e rifreskimit figurat. Sot, në 32 vjetë, subjekt politik, mm -hmm. sepse opozita e, e, e dipse në bëhët debati për opozita në shqiptarë. Opozita shqiptarë është aset komtarë. Po, nuk tjetër. trajtohët opozita se këta e trajtojnë partinë demokratike si forësën në të malët si pronët një individi nuk mund tjetë partia pro një individ. Partia është, madje, madje, i dividët kanë fituar në kurizin e partisë. Mm -hmm. Ne kërkojmë një mekanizm po, i cili garanton qakullimin e litave, meritokracin dhe garën konkurencën e hapur. Partia demokratike nuk ja po, ka dhënë këtë gjë. Po se nuk është As... shkriuar këtë mekanizm? Po sepse këta e përdorin partin për interesat e veta. Dhe gjithë këtë kurje që të rgonë gjithë këtë kurje në numërin e qytetarve, okay. parës ishtë është të hanë, parës ishtë është të martë, sepse uh -huh. protestat nuk bëhen me telekomandim.